shikues të Vision Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë për parashikimin e natës për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga Shërbimi Meteorologjik Ushtarak. Vendi ynë sot u ndikua nga masa ajrore të qëndrueshme dhe të nxehta. Moti ka qenë i kthjellët me vranësira të pakta në relievet malore. Era ka fryrë me drejtim kryesor nga kuadrati jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metër për sekond, shoqëruar me vazim në detën të forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat u regjistruan nga 16 gradë Celsius në mëngjes deri në 37 gradë Celsius në vlerat e mesditës. Shohim si do të shfaqen kushtet e motit për gjatë ditës së nesërme në vendin tonë. Për ditën e mërkurë, vendi ynë do të vijojë të ndikohet nga të njëjta kushte atmosferike. Pra do të kemi masa ajrore kryesisht të nxehta. Moti parashikohet i kthjellët në pjesën më të madhe të territorit dhe me vranësira kalimtare kryesisht në relievet malore. Era do të fryjë me drejtim kryesor nga kuadrati jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metër për sekond, shoqëruar me vallëzim në detën, sërish të forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen me rritje të lehtë në dy vlerat ekstremale, nga 18 gradë Celsius në mëngjes deri në 39 gradë Celsius në vlerat e mesditës. Shohim si do të shfaqen kushtet e motit për gjatë ditës së nesërme në rajonin e Ballkanit. Ballkani parashikohet të jetë në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme, ku moti parashikohet kryesisht i kthjellët e me vranësira të pakta kalimtare. Për sa i përket kontinentit evropian, Europa Perëndimore dhe Ishujt Britanik parashikohet të ndikohen nga masa ajrore të pashëndrueshme me mot me vranësira dhe me reshe shiu. Ndërsa pjesa tjetër e kontinentit, Brigjet e Egjeut, parashikohet kënë mot kryesisht të kthjellët edhe me vranësira të pakta kalimtare. Këtu kemi përfunduar. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirë takofshim.